fakt për këtë edhe për të tjera zhvillime dosje të nxehta, bashkë bisedojmë me avokatin Franc Nori. Të përshëndes. Faleminderit. Franc, sot në fakt jemi njohur me lajmin për hetime ndaj 19 protestuesve pas bllokimit të autostradës Tiranë-Durrës, ngjarja e ditës së diel. Pritesh një gjë e tillë, si e shihni? Shiko, unë ndoqa atë mbrëmje gjerë në orët e para të mëngjesit rrugtimin e protestuesve nga qendra e Tiranës, më pas në autostradë dhe deri në rrugën e Rinasit. Aty ku përballën në një farë mënyre u ndalën nga forcat speciale të policisë shtetit, pajisur me 3 autobote që hedhin hujë dhe shpërndajnë turmat. Protestuesit u tërhoqën. Po. Kemi një problem me audion. Jo, audio është në rregull. Është okej? Video është okej? Po. Jemi në rregull, po, Franc. Po, si që po e transmetoni dhe ju nga këto pamje, edhe unë ndoqa atë natë, por lidhur me referimin në prokurori të disa protestuesve, kjo mendoj se është më e pakta që policia e shtetit mund të kishte bërë në këtë periudhë, sepse duhet thënë në një farë mënyrë i ka përkëdhelur protestuesit policia e shtetit. Nëse mund ta krahasojmë me protestat që ka bërë Partia Demokratike dhe opozita, po të shohim të 2 qëndrimet që ka mbajtur policia e shtetit. Këtu është treguar shumë tolerante, ka bërë 3 herë thirrje që të zhbllokohet rruga dhe nuk ndërhyri në asnjë moment policia e shtetit që të përdori dhunë, të përdori gaz të cjellës, të përdor ujë në këtë rast, ku po shohin dhe këto pamje, etj. Dhe më pas, protestuesit vendosën që të tërhiqen, sepse ata kanë vendosur që ta bëjnë krejtësisht, po themi, paqësore protestën e tyre. Ama, po ta krahasojmë me protestat e Partisë Demokratike, ku ka pas protestues që vetëm me një flamur shqiptar në dorë, përpara kryeministrisë, bulevard, duke ikur qetësisht, janë sulur 10 polic me skafandra, e kanë kapur, e kanë tërheqë zvarr, edhe e kanë marrë, e kanë shoqëruar në komisariat, personin caktuar. Këtu duket një kontrast mjaft i madh. Apo ka pas dhe raste tjera, me flamurin amerikan, ka pas protestues, i ka marrë, i kanë arrestuar. Unë kam asistuar si avokat i Partisë Demokratike në komisariate të ndryshme, qytetarë që i kanë dhunuar, kanë pasur me rroba të rjepura, të çirra, të dëmtuar me shenja vizive të dukshme protestues. Pra, nga ana e policisë ka pasur Franc, ju mendoni, kur thoni që i kanë përkëdhelur dhe ka qenë tërhequr, po e kuptojmë, ju mendoni se policia duhet kishte vepruar më herët, është vepër penale bllokimi i rrugës, keni pakënaqësi për standardin që përdor policia? Jo, në kuptimin e asaj. Ajo që desha të them është që bllokimi i rrugëve patjetër që nga aspekti ligjor quhet vepër penale. Dhe është më e pakta që policia do të bënte, është minimalisht do referonte disa persona. Sepse dhe policia duhet të justifikojë punën e saj, ti jemi koshient për këtë gjë. Nuk mundet që të bllokohet, po themi, rruga drejt aeroportit dhe mos kishte as dhe një procedim nga ana e policisë shtetit. Kjo ishte më minimumi, kjo është, po themi, minimalja që ka bërë policia e shtetit. Po të ishte do një subjekt tjetër që do të bënte protestën, ndoshta pastaj policia do të kishte reaguar në mënyrë shumë herë më të dhunshme dhe disproporcionale. Ti jemi realist, unë nuk pretendoj që dikush bllokoi rrugët dhe të mos ketë asnjë procedim. Sepse kjo është e parashikuar në kodin penal, si, po themi, kundravajtje. Pastaj, a do të ketë pasoja për ata persona? Apo jo, sa i mbetet hetimi që do bëj prokuroria apo dhe gjykata. E kuptoj. Ndërkohë, çfarë rrezikon, që ta ezauroj këtë pjesë, çfarë rrezikon në raste të tilla kur policia referon në prokurori dhe nisin hetimet për këtë, pra që ka ndodhur në rastin konkret bllokimi i këtij segmenti rrugor? Atëherë, unë e thash, rasti referohet në prokurori, është organi i prokurorisë pastaj që bën hetimet. Momentin që ata bien dakord apo jo me referimin që ka bërë policia e shtetit për 19 personat, do më thënë, në kuptimin që duhet identifikojnë dhe të verifikojnë, a kanë qenë këta persona aty prezent, a kanë kryer apo jo vepër penale. Nëse ata konsiderojnë që kjo protest paqësore, civile, nuk hyn në kategorinë e rasteve ku tjetë, po themi, bllokimi i rrugës tjetë aq i gjatë sa të konsiderohet kundravajtje
penale, atëherë prokuroria dhe mund ta pushojë, fare mirë mund ta pushojë çështjen. Pra opsioni më i mirë është që çështja do pushohet. Opsioni në ndërmjetëm është që për disa persona çështja të pushohet për mungesë provash dhe për 1, 2, 3 elemente tjera ku mund të ketë dhe pamje filmike, mund të ketë dhe elemente të sjella dhe prova, indicie të sjella nga policia e shtetit, për këta mund të shkojë çështja dhe në gjykatë. Rasti më të keq pastaj është të gjithë të referuarit nga ana e policisë së shtetit të dërgohen në gjykim përpara gjykatës për veprën e bllokimit, po themi, të akseve rrugore etj, siç e ka parashikuar më saktësisht kodi penal. Rreziku në këtë rast është kundravajtje. Nuk mendoj që do të dënohet njeri në kuptimin e burgut, sepse dëgjojmë shpesh këtë burg në Shqipëri, por zakonisht për vepra dhe kundravajtje për më tepër siç janë këto, zakonisht nuk jepet dënimi me burg, por thjesht dënime alternative, aplikohet neni 59, pra pezullimi, dënime alternative që mund të jenë se jo punë në komunitet, gjob etj me radhë. Ndërkohë protesta djeshëm në ditën e 16, si shihni ju këto protesta? Atëherë është një ngjarje e jashtëzakonshme për Shqipërinë, gjitha këto protesta që po bëhen. Ne kishim humbur shpresat që rinia në Shqipëri do arrinte në moment caktuar të ngrihej dhe të protestonte. Pak rëndësi ka kauza që e ndezi këtë, po themi, protestë masive, se u fillua çdo gjë nga dhuna e atyre po themi punojësve të sigurisë në prezencë të policisë shtetit në Zvërnec, ku e morën zvarrat qytetarin, i cili po protestonte për drejtat e pronës tij. Dhe ajo mendoj që ka qenë fitili, domethënë shkëndija që i vuri zjarrin këtij fitili në sensin figurativ, dhe ku shpërtheu revolta qytetare e mbartur prej kohësh, e akumuluar prej kohësh ky mllef ndaj jo vetëm klasës politike dhe qeverisë, por një mllef i akumuluar ndaj padrejtësive të shumta që janë bërë qytetarëve shqiptarë. Dhe ai ishte rasti flagrant ku ju bë një padrejtësi në sy të gjithëve dhe në mes ditës një qytetar i cili po protestonte paqësisht, madje nuk po bënte asnjë gjë tjetër në atë moment, vetëm po kërkonte hesap, po kërkonte llogari, po pyeste se kush ishin përgjegjësit e pse e kishin bërë atë rrethim mbi pronën e tij. Ai pretendon se është prona e tij. Pra aty filloi çdo gjë. Unë nuk mendoj që qytetarët shqiptarë janë kundër investimeve, të huaja për më tepër. Nuk mendoj se protesta nisi për të kundërshtuar një investim apo një investim tjetër. Qytetarët shqiptarë nuk janë ngritur as për çmimin e naftës, as për çmimet e tjera që këtu kanë arritur në kulm, as për kauza më të mëdha, por mendoj që kundër padrejtësive qytetarët shqiptarë ngrihen. Dhe ja, këtu ishte ajo shkëndija që e ndezi këtë revolt, dhe tashmë ju e shikoni, artikulohet shumë pak Zvërneci këto ditë e fundit. Artikulohet shumë pak projekti, sepse tek e fundit kauza i ka tejkaluar prej disa ditësh tashmë këtë projekt lokal, sado i madh që mund të ishte në letër. Çështja është rrëzimi i qeverisë. E kanë kuptuar qytetarët shqiptarë që nuk mund vazhdohet më me Edi Ramën në krye të vendit, sepse nuk ka çfarë t'jap më. Aty në atë shesh mund të ketë gjysma, mund të jenë socialistë të zhgënjur ose qytetar pa parti, të cilët një pjesë e mirë ndoshta nuk kanë protestuar kurrë në jetën e tyre. Dhe kjo mund të jetë protesta e parë që bëjnë. Kjo është një lëvizje qytetare, aty ka nga gjitha grupimet, Partia Demokratike, eksponentët e saj të gjitha niveleve, militantët e saj, simpatizantët e opozitës, kanë qenë aty që ditën e parë. Që ditën e parë me familjarët e tyre, grupe, si qytetarë thjesht pa simbolet partijake, janë bashkuar protestës që ditën e parë. Sepse është një protestë ndërkohë Francë, çështja në fjalë që ndezi këtë lloj proteste, pavarësisht çfarë përmasash ka marrë tani ose deri ku shkon pa kënaqësia e qytetarëve që protestojnë, lidhet pikërisht me Zvërnecin dhe është pjesë e hetimeve. Çfarë dim për këto hetime sipas jush? Çfarë po ndodh në SPAK? Si e ke parë aq materiale sa ne kemi, meqense është referuar tashmë? Kjo e bën situatën akoma më interesante, sepse paralel me këto protesta masive, të cilat e morën spunton, po themi dhe gjenezën nga projekti në Zvërnec, kemi dhe këto hetime që ju i cituat të SPAK-ut, pikërisht për dyshime në lidhje me pronësinë aty, me falsifikim dokumentash, ka dyshime se mund të jenë tjetërsuar qindra hektar
me dokumenta falso apo me vendime gjyqësore, kjo mbetet për ta parë se ku do ta kanalizoj hetimi tani çështjen, por mbi të gjitha, hetimi ka nisur, mendoj unë, për pastrim parash. Shqipëria prej vitesh është ndrruar në një lavatrice fatkeqësisht të pastrimit të parave. Këtë nuk e thot opozita, të e thon raportet serioze ndërkombëtare. Merrni raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për vitin 2025. Apo dhe vitet më përpara. Ka disa vite që Shqipëria është etiketuar. Po e kemi kryesisht në sektorin e ndërtimit, po e lidh drejt për së drejti me Zvërnecin, pra pastrim parash në Zvërnec po thua? Unë mendoj që kjo lidhet me shumë ndërtime në jug të vendit dhe aty mund të jetë një rast i tillë, sepse pak a shumë janë të njëjtët personazhe që përfliten. Ata janë të njëjtët personazhe që përfliten si në dosjen Aruba, që tani ka dalë, po themi, me element konkret, edhe pse nga mediat dhe nga gazetarë të ndryshëm, kjo është bërë si emër, është përfolur përpara disa vitesh, por tashmë duket se po shpërthen dhe do dali dhe do të zbardhen një pjesë e mirë e atyre përgjimeve të Sky Encrociati të vitit 2021, të kaptuara, pra të perceptuara dhe të kapura nga autoritetet franceze në si fillim, të cilët arritën të ishin të parët që ta zbulonin si teknologji, se si ta dekriptonin, pra ti shkodonin këto mesazhe që supozoj ishin të papërgjueshme, dhe prandaj flisnin kaq hapur ta eksponent njëri me tjetrin. Pra kemi trafikant, kemi krerë organizatash kriminale që herë janë të tillë dhe herë hiqen si biznesmen të mëdhenj dhe komunikojnë lirshëm me pushtetar, me eksponent nga më të ndryshëm të politikës, pse jo dhe të medias etj. Flisnin lirshëm, sepse kishin marrë ato garancit absolute nëpërmjet kësaj teknologjie, ta rikujtojmë të për publikun, se kjo ishte pa përgjushme, pa perceptueshme, nuk do kapeshin kur këto biseda. Por arritën u zbuluan dhe dosja po del pak nga pak, qoftë në rrjetet sociale, dhe në TikTok, edhe në Instagram, por edhe në për portale ndryshme, po dalin element caktuar të përgjimeve të shkurtit 2021 e mbrapa. Imagjinoni ne tashmë jemi në qershor 2026. Imagjinoni se çfarë do të ndodh kur të hapen ato përgjimet e fushatës së 2021-shit, të prillit, të maj 2021, të zgjedhjeve të përgjithshme, ku aty u bë dhe ajo transformimi, po themi, dhe thyrja rregullit 8 vite një palë dhe 8 vite pala tjetër, sepse Edi Rama arriti që të marrë me të gjitha metodat dhe mënyrat e mundshme mandatin e tretë në 2021-shin, po më vonë, nëse do dalin përgjime të më vonshme për 2023-shin, 2025-ën, kemi për të parë perla dhe spektakël. Kështu që mendoj që kjo është vetëm maja e icebergut, të gjitha këto elementë që kanë dalë, dhe aty mund të bëhet një tabula rasa e gjithë shoqërisë shqiptare. Pak a shumë atë që kërkojnë edhe protestuesit. Po, ndërkohë protestuesit sot që flasim duket se kanë sa me këj qeverisjen, ashtu edhe me liderin e opozitës Sali Berisha. Ndërkohë, nga çfarë ka dalë në dosje, biznesmenët nuk është se ka njohur ngjyra politike, ata kanë ndërvepruar me pra si majtas ashtu edhe djafta. Sa e ndërlikon kjo situatën? Jo, unë nuk mendoj se e ndërlikon situatën. Nëse ka personat përlyer nga të gjitha krahat, le të dalin dhe të përballen me drejtësinë. Duhet jemi fare transparent në këtë pikë. Partia Demokratike kërkon të jetë alternativë qeverisëse dhe do të vijë në pushtet, e meriton të vijë në pushtet pas gjithë këtyre viteve keq qeverisje të Edi Ramës. Dhe është dhe duhet të jetë alternativë qeverisëse. Kushdo që ka shkelur ligjin duhet mbaj përgjegjësi individuale. Nga ana tjetër, u mendoj që është qeveria ajo që është përgjegjëse në 99% të rasteve për situatën ku ndodhet vendi sot. Sepse nuk është e paprecedent, nuk ka ndodhur kurrë që të ketë një përqendrim pushteti kaq të madh në duart e një personi dhe të një maxorance, siç është rasti i Partisë Socialiste drejtuar nga Edi Rama. Nuk ka ndodhur kurrë. Po përse protestuesit kërkojnë edhe dorëheqjen e Sali Berishës sipas jush, Franc? Ja, aty do dalë. Nuk ka ndodhur kurrë që të kesh qeverinë qendrore, të kesh një super maxorancë, të kesh edhe 100% bashkive siç ndodhi në 2019 deri në 2023-shin. Që i pati të gjitha në dorë, gjithë Shqipërinë në dorë
PS-ja dhe Edi Rama. Dhe më pas, edhe në 2023, vetëm 6 apo 7 bashki të vogla i ngelen opozitës, 90% bashkime vend i ka Partia Socialiste. Që do të thotë, keqeverisja e këtij vendi është një faturë e kripur që do t'i faturohet nga historia Partisë Socialiste dhe Edi Ramës, askujt tjetër. Protestuesit dalin pastaj dhe bëjnë thirrje edhe për zotin Berisha, kundër zotit Berisha, etj. Shikoni, zoti Berisha e ka vuajtur një vit arrest në shtëpi në mënyrë të padrejtë. Sot, e kësaj dite, shkon e paraqitet në SPAK 2 herë në muaj. 2 herë në muaj. Zoti kryeministër Edi Rama nuk është thirrur nga prokuroria apo nga SPAK-u asnjëherë për t'u marrë në pyetje. Jo më që të jetë në hetim, jo më që të ketë ndonjë hetim publik apo ndonjë akuzë ndaj tij. Tani imagjinojeni vetë, ka me 10 kryetar bashkish apo ish kryetar bashkish, me 10 deputet dhe ish deputet të kësaj maxorance që i ka zgjedhur dhe përzgjedhur vetë direkt, të cilët janë nën hetime, janë prapa hekurave apo kanë qenë në burg dhe kanë dalë, pavarësisht se disa mund të kenë marrë dekorata. Dhe për gjithë këta nuk pas ka asnjë fije përgjegjësi ky kryeministër, qoftë morale. Domethënë, vetëm ky nuk dinte asnjë gjë për gjithë ata që hanin kumlla, dardha mbrapa shpinës këtij. Është e pabesueshme. Kështu që do të presim derisa këto përgjimet e ardhur nga partnerët ndërkombëtar, francez, belg, anglez, amerikan, pse jo, gjerman, gjithë partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë të sjellin ato dosje dhe ato hetime, se duhet thënë një pjesë e mirë e tyre kanë ardhur gati. Pavarësisht punës që ka bërë SPAK-u, BKH-ja, duhet thënë që janë përgjimet viteve 2021. Ne sot përsëris jemi në qershor 2026. Imagjinoni nëse do të ecim me këtë ritëm, i bie që ngjarjet e 2025 dhe 2026 të na zbardhen në 2033 apo 2035. Jemi në kushtet ku po diskutojmë për një çështje të nxehtë siç është pastrimi i parave kryesisht në sektorin e ndërtimit, që siç duket tashmë konkludoi me urdhër arreste, me prona të cilat zdihet fati i tyre se si do të shkojnë, sepse tashmë janë të bllokuara. Biznesmen shumë të rëndësishëm, potencial, me pra një influencë e jashtëzakonshme në vendin tonë. Si e shikon në këtë moment? Çfarë mund sjellë kjo në politikë? Unë më shumë shoh si një rast i cili mund sjellë, pse jo, edhe një situatë të vështirë edhe në sektorin e mobiliar dhe atë ekonomik. Pastaj ndoshta do të ketë përshtillim edhe në politikë, patjetër varet nga ritmi i hetimeve, nga ritmi i arrestimeve, i kërkesave për arrest dhe i arresteve që do të ekzekutohen. Nëse SPAK ecën me këto ritme që do të nxjerrë përsëri urdhër arreste të shumta, si kundër ndodhi javën e kaluar me 20 persona. Nëse do të eci kështu me ritme të shpejta, pastaj patjetër do të ketë impakt shumë të madh edhe në politikë. Por për momentin unë besoj që impakti më i prekshëm do të jetë në ekonomi, sepse ja ku i keni ato kulla aty në Tiranë. Një pjesë e mirë atyre do ngelin, nuk do vazhdojnë më. Disa tjera janë grop, në kantier ndërtimi, po themi. Po ngelin dhe ato. Franc, këto kanë ekzistuar prej disa vitesh, shtoj këtu edhe disa leje që mund të jenë dhënë dhe s'ka nisur ende nga puna. Çfarë ka bërë Partia Demokratike për t'i denoncuar këto? Partia Demokratike ka qenë partia i cila i ka denoncuar më së tepërmi këto. Jo, publikisht apo i ka referuar? Dhe a do duhet ta bënte këtë si opozit në kuadër të bërit të opozit? Partia Demokratike unë vlerësoj se e ka bërë detyrën si opozit në lidhje me gjitha këto çështje dhe këto fenomene. Fenomenin e ndërtimeve pa leje, fenomenin e problematikave të, po themi, dhe legalizimit në vetvete të kateve dhe shtesave të kateve. Janë denoncuar publikisht nga eksponent Partisë Demokratike me zë dhe me figurë, me raste konkrete, por janë marrë dhe nisma, siç ishte kundërshtimi i gjykatës kushtetuese i nismës së qeverisë Edi Ramës për të legalizuar në një farë mënyrë nëpërmjet blerjes së dhënies së një takse, po themi, për katet shtesë, që ishte totalisht absurde. Ndërkohë që një qytetar i thjesht në qytet apo në fshat dënoi dhe çoi para organeve të drejtësisë sepse po rregullonte ballkonin apo çatin apo kotecin e pulave, pa dashur ta banalizojmë, ndërtuesit e mëdhenj apo oligarkët apo nuk e di, për kate apo edhe për ndërtesa pa leje,
u shpi kjo metodat për para disa muajsh, që hajde paguani vlerën, po themi, të tregut në shtet dhe quhet e kryer. Pra një përjashtim nga rregulli për më të pasurit, ndërkohë që për qytetarët e thjesht ishte polici bashkiak, polici i shtetit edhe prokuroria ku do përballeshin. Qoftë se bëni dhe një rregullim të vogël të pronës tyre private. Kështu që Partia Demokratike ka marrë gjitha nispat. Në kuvend i ka denoncuar kurdoherë përpara ambasadorëve, madje edhe në fjalimet e deputetëve të Partisë Demokratike. Unë jam këshilltar, po ashtu i grupit parlamentar Partisë Demokratike në kuvendin e Shqipërisë dhe e di se materialet që kalojnë e ngrejnë shpesh herë problemin e pastrimit parave, e ngrejnë shpesh herë problemin e ndërtimeve. Ndërkohë, Franc, a duhet që të hetohen edhe nismat ligjore për zonat e mbrojtura, investitorët strategjik, a duhet jenë pjesë e dosjes SPAK-ut, me qenë se ka disa diskutime për atë se çfarë ka ndodhur në 2024 në procedurat, kanë nxituar ndoshta deputetët, a duhet shkojë deri aty? Jam i bindur që hetimi do të shkojë dhe aty, është e pashmangshme që të mos përfshihen ato që konsiderohen si investitor strategjik. Pse? Sepse supozohej që ligji për investimet strategjike bëhej që të thitheshin investimet e huaja të mëdha. Më citoni një investim të huaj serios që ka ardhur me këtë ligj. Nuk ka pothuajse asnjë. Pothuajse. Mund të ketë 1 apo 2 maksimumi. Me qindra investime strategjike në thonjza që janë përfituar me këtë ligj, janë investitor vendas. Madje edhe ata të huaj që kanë ardhur, një pjesë e tyre pastaj kanë nënkontraktuar te investitorët vendas. Kjo do të thotë që ky ligj me shumë mundësi është një ligj me porosi i bërë apo pasoja, përfitimet e tij kanë përfituar investitorët shqiptarë që një pjesë e mirë tani po dalin që pas kanë qenë të lidhur edhe me narkotrafikun ndërkombëtar. Po kësaj t'ja lëm hetimeve. Në 2024 domethënë në atë kohë nuk e dinin se ç'po bëhej me ligjin për zonat e mbrojtura. U ngritën disa deputet Partisë Socialiste, 7 apo 8 deputet, një pjesë e tyre nuk janë sot më deputet, dhe propozuan disa ndryshime në ligjin për zonat e mbrojtura. Jo 1-2 amendime, por një sër ndryshimesh mjaft teknike, mjaft të holla, që vetëm një ekspert apo disa ekspert mund t'i bënin. Kuptohet që deputetët nuk kanë asko t'i lexojnë ato, sepse nuk e lejon, po kanë shumë impenjime me elektoratin etj etj. Pra dikush ja kishte bërë gati atyre. Ata e kishin firmosur, e depozituan si projekt ligj dhe kaloi, u miratua nga majoranca socialiste, opozita e kundërshtoi, Partia Demokratike kundërshtoi fort në parlament dhe jo vetëm, e kundërshtoi akoma më fort gjykatën kushtetuese. E çojnë gjykatën kushtetuese këtë ligjin që hapte mundësinë që në zonat e mbrojtura të ndërtoheshin resorte të tilla, të ndërtoheshin të hidhej beton etj etj, ndërkohë që përpara ndalohej totalisht. Unë kam qenë avokati që e ka ndjekur këtë çështje në gjykatën kushtetuese me deputeten Nina Zhupa, po them iniciatore e dërgimit të kësaj çështje në gjykatën kushtetuese, e cila mori mbi 36 nënshkrime deputetësh opozitës, firma të nevojshme për të shkuar përpara gjykatës kushtetuese. Dhe e dini vendimin se si doli. E kujto. Se e kemi diskutuar. 4-4. Pra nuk dha vendim gjykata kushtetuese, përfitoi nga fakti që ishin numër çift antarësh, pra ishin 8 antarë dhe jo 9, sa që është maksimumi, sepse votën e ka me detyrim antarët e gjykatës kushtetuese. Nuk mund të abstenojnë. Duhet marrë një vendim pro apo kundër, por duke qenë se ishin në numër çift, u ndan në mënyrë të barabartë dhe në këtë mënyrë u hodh poshtë kërkesa për efekt procedural. Jo se nuk kishim argumenta që ky ligj ishte një ligj klientelist, që ky ligj ishte një ligj me porosi, që ky ligj do të shkatërronte më pas mjedisin, do të hapej mundësia e shkatërrimit të mjedisit zonave të mbrojtura në Shqipëri dhe ja ku ndodhi me projektin dhe shumë projekte tjera që mund të kenë ardhur, ku filluan dhe rrethimet me gardë të pronave etj etj, pastaj erdhën te këto protesta. Po nga një anë më mirë që ndodhi kështu, sepse po të ishte hedhur poshtë ai ligj në gjykatën kushtetuese, ndoshta sot nuk do të kishim këtë revoltë qytetare, nuk do të kishim këto protesta dhe nuk do të kishim këtë sensibilizim. Franc, faleminderit. Të përshëndes, ditë mbar. Faleminderit juve për ftesën.